Venecia publikon raportin final për Metën, ku vendi dhe gjykata kushtetuese vendosin për fatin e presidentit, reagon Meta, shmanga gjakderdhjen. Pendohet ambasadori OSB-s, Bernd Borchardt kërkon ndjes publike për gishtin e ngritur ndaj protestuesve të Unazës, i respektojnë. Vitiria akademik nisi me më pak student, 11 deg rrezikojnë të mbyllen në Vlorë, Gjirokastër dhe Shkodër, janë me 0 regjistrime. Energjia elektrike të kur buxhetin e shtetit vetëm në muajin gusht OSHE-ja bleu 1.3 milion euro. Ekspertët kërkojnë liberalizim të tregut. Përshëndetje, do t'jemi bashkë në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Nora. Komisioni i Venecias publikon raportin përfundimtar lidhur me kërkesën e mazhorancës për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, në të cilin thuhet se vendimet e tij për shtyrjen e 30 qershorit nuk kanë bazë ligjore, por sipas ekspertëve kjo nuk përbën arsye për t'u shkarkuar. Ekspertët e Venecias vendimarrjen përfundimtare për presidentin ja delegojnë Kuventit dhe gjykatës kushtetuese. Vetë Meta publikoi 5 gjetje të raportit, të cilat sipas tij shprehen qartë se presidenti nuk ka shkelur kushtetutën dhe nuk ka tejkaluar kompetencat e veta kushtetuese. Komisioni i Venecias ka publikuar opinionin final mbi ligjshmërinë e akteve të presidentit Ilir Meta për zgjedhjet e 30 qershorit, ndërsa në thelb nga draft qëndrimi nuk ndryshon. Ekspertët e Venecias i kanë cilësuar dekretet e kreut të shtetit që tentojnë shtyrjen e 30 qershorit si tejkalim kompetencash, por në këtë aspekt ata nuk shohin shkelje të rëndë të kushtetutës. Vendimarrjen përfundimtare ja delegojnë Kuventit dhe gjykatës kushtetuese. Edhe pse u konstatua shkelje, kjo nuk duhet domosdoshmërisht të çojë në shkarkim të presidentit, duke marrë parasysh kompetencat e Kuventit dhe gjykatës kushtetuese, siç janë kontrollet dhe ekuilibrat. Dokumenti argumenton se zgjedhjet mund të bëhen vetëm mbi një bazë të qartë ligjore. Për situatën aktuale, sipas ekspertëve të Venecias, presidenti nuk i ka ndjekur rregullat kushtetuese. Një e drejtë e presidentit për të shtyrë ose madje anuluar zgjedhjet është e diskutueshme dhe nuk mund të themelohet pa një bazë të veçantë ligjore. Është nevojshme të ekzaminohet nëse një fuqi e tillë mund të rrjedhë në situata emergjente. Publikimin e opinionit final të Komisionit të Venecias, presidenti Ilir Meta e priti me një skaner se si ai dhe juristët e tij e lexojnë. Kreu i shtetit publikoi në rrjetet sociale 5 pika, ku thuhet se presidenti i Republikës nuk ka shkelur kushtetutën dhe nuk ka tejkaluar kompetencat e veta kushtetuese. Presidenti i Republikës pati qëllim legjitim, që synonte shmangjen e gjakderdhjes, mbrojtjen e pluralizmit politik, ruajtjen e stabilitetit dhe të kredencialeve demokratike të vendit. Kompetencat kushtetuese të presidentit nuk janë formale. Dekretet e presidentit janë në fuqi dhe nuk u sfiduan përpara asnjë gjykate. Zgjedhjet parlamentare kanë status më të lartë kushtetues se zgjedhjet vendore. Presidenti e mbyll postimin me një keqardhje duke theksuar se gjatë 4 muajve u shpërdoruan energji që do duhet të ishin në shërbim të integrimit evropian. Mazhoranca nuk ndryshon qëndrim për shkarkimin e presidentit Ilir Meta dhe këtë kryesocialisti Edi Rama e ka kërkuar nga deputetët që të përgatisin të gjitha hapat që do të ndjek Partia Socialiste në lidhje me komisionin e timor. Brenda vitit, mazhoranca do të paraqes në parlament nismën me ndryshimet ligjore për prokurorët dhe gjyqtarët, pjesë e grupit Kapçat Kapësh. Kryeministri Edi Rama u ka kërkuar deputetëve të Partisë Socialiste të përgatisin një dokument me hapa që do të ndjek mazhorancën në lidhje me komisionin hetimor ndaj presidentit të Republikës Ilir Meta. Por pavarësisht në raportin përfundimtar të Venecias se nisja e procedurave për shkarkimin e kreut të shtetit mund të mos jetë e justifikuar, mazhoranca është e bindur se Ilir Meta ka shkelur kushtetutën me anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Komisioni i posaçëm hetimor për hetimin e veprimeve të presidentit të Republikës që në këndvështrimin tonë bien ndesh dhe shkelje të rënda kushtetutës, do të vazhdoj punën. Në mbledhjen e grupit parlamentar, kryesocialisti u ka lënë afat deri në fund të vitit mazhorancës që të përgatisin ndryshimet ligjore për të çuar në kuvend nismën për ndoshkimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar. KÇK-ja është një band kriminale brenda sistemit drejtësisë. Ne duhet t'ja minimizojmë efektin negativ që i krijon Shqipërisë, shqiptarëve, rrugës europiane të Shqipërisë. Rezoluta e Parlamentit Evropian për financimet e partive politike pritet i bashkangjitet draftit të antishpifjes që qeveria e ka dorëzuar në kuvend. Me këtë hap, Partia Socialiste kërkon të ndalojë ndërhyrjen të huajve në fushatën elektorale.
Para pak minutash është dhënë masa e sigurisë për 3 protestuesit e arrestuar në zonën e Astirit. Gjykata e Tiranës ka vendosur detyrime paraqitje, por për më shumë do të lidhemi me kolegun Besar Bajraktari. Përshëndetje Besar. Përshëndetje Besa. Çfarë po ndodh aktualisht në gjykatë Besar? Në fakt, para pak minutash ka përfunduar seanca gjyqësore për 3 banorët e Astirit, të cilët u arrestuan gjatë operacionit të policisë të së premtes, ndërkohë seanca në fakt ka zgjatur prej gati pothuajse 3 orësh, seancë që është mbajtur nga togat e zeza ku janë paraqitur provat dhe fakte nga ana e prokurorisë dhe më pas është mbajtur dhe mbrojtja nga ana e përfaqësuesve ligjor të 3 banorëve të Astirit. Gjykata në fakt vendosi të japi një masë më të lehtë se sa 3 banorët e tjerë të Astirit, të cilët dolen dje para gjykatës. Bëhet fjalë për masën e sigurisë detyrim paraqitje për shtetasit Eduard Ferhati, Tomor Gjata dhe Rushdi Daci. Këto persona u arrestuan për bllokimin e rrugës në zonën e Unazës së Re, gjithashtu u akuzuan dhe për prishje të rendit të qetësisë publike dhe pjesa tjetër, akuza e tretë në fakt ishte për pjesëmarrje në tubime të paligjshme. Gjatë seancës gjyqësore janë paraqitur fakte dhe prova nga ana e prokurorit, por të cilat kanë qenë në disa video dhe filmime gjatë momentit të bllokimit të rrugës, por nga ana e avokatit është pretenduar që këto video nuk kanë të bëjnë me bllokimin e rrugës, që në fakt janë marrë parasysh nga ana e gjykatës duke i cilësuar si të pamjaftueshme për dënimin e tyre dhe dhënien e një mase të sigurisë, arrest me burg siç është dhënë për banorët e tjerë të Astirit. Ne pati në fakt dhe një komunikim nga ana e avokatit mbrojtës, i cili gjithashtu deklaroi se vendimi ishte vendim i drejtë dhe se ata nuk kishin prova për t'i mbajtur në burg dhe prandaj masa ishte detyrim paraqitje. Kjo në fakt është seanca e dytë që mbahet ditët e fundit që pas hyrjes në fuqi të ndryshimeve në kodin penal, ku bllokimi i rrugës është vepër penale e cila dënohet deri në 3 vjet heqje lirie, por gjatë ditës së nesërme apo gjatë ditës së paraditës të mërkurës pritet që të plotësohet dhe afati 72 orë dhe daljen para gjykatës të 10 personave të tjerë, të cilët u arrestuan gjatë mbrëmjes së djeshme, menjëherë pas mbylljes së protestës së Astirit, ku mes tyre ishte dhe ish-deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu. Në qartë, falenderoj Besar për gjitha këto informacione që përcollen në këtë edicion informativ. Faleminderit juve. Deri më 18 tetor askush nuk ditë thot fjalën e fundit për çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Nga Korça, ambasadoria franceze, vendi të cilës është ndër skeptikët, tha se priten akoma përgjigje të rëndësishme, por garantoi se në fund vendimi i vendeve të Bashkimit Evropian do të jetë unanim. Ndërkohë, vendet e Vishegradit me një deklaratë kanë mbështetur nisjen e procesit për 2 vendet ballkanike. Ambasadoria franceze në Tiranë, Christine Vassac, ka preferuar të mbajë enigmë deri në 18 tetor, vendimin për çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Nga Korça, diplomatja tha se këto ditë priten përgjigje të rëndësishme, ndërsa theksoi se qëndrimi i Bashkimit Evropian do të jetë unanim. Nuk dua të fshihem pas gishtit, ju keni ngritur pyetjet për rrugën europiane. Ju prisni. Ne presim të gjithë bashkë përgjigjen e rëndësishme. Ne nuk dim çfarë vendimi do jepet. Ky vendim do merret në unanimitet, por djeni se dosja e hapjes së negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut me Bashkimin Evropian është shumë e rëndësishme pasi ne jemi në miqësi të vjetër. Franca është një prej vendeve skeptike për zgjerimin e Bashkimit Evropian, duke mbajtur këtë qëndrim edhe ndaj Shqipërisë. Ndërsa këtë vit presidenti Macron kërkoi një strategji të re për këtë proces, ndërsa kërkon që Unioni të përballet me sfidat e brendshme. Të dielën kancelarja Merkel dhe presidenti Macron patën një takim të rëndësishëm. Janë disa çështje që na te kalojnë. Është e vërtetë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut presin një vendim për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, por ka gjithashtu çështje që janë po aq të rëndësishme, siç është për shembull edhe Brexit, dhe të kujtojmë që ky është një problem i madh jo vetëm për Francën. Gjithashtu është edhe çështja e ngjarjeve në Siri. Është gjithmonë kështu. Aktualiteti imponon problemet e veta. Ndërkohë, duke njohur kompleksitetin e situatës që po kalon Bashkimi Evropian, Çekia, Hungaria, Polonia dhe Slovenia janë shprehur për fillimin e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë në një deklaratë të përbashkët. Ata bën thirrje që të mos humbë përqendrimi për ato që Bashkimi Evropian ja ka dalë të arrijë në Ballkanin Perëndimor.
Ambasadori OSBE-s Bernd Borchardt është shprehur ripenduar për gishtin e ngritur ndaj protestuesve të UNAZ-ës tek drejtoria e policisë. Me anë të një statusi në Twitter, diplomati kërkon falje duke u shprehur se respekton protestat paqësore. Ndërsa për politikën duket se ky veprim i Borchardt lexohet ndryshe, pasi mazhoranca e mbron ndërsa opozita e parlamentare e kritikon si veprim të turpshëm. Përgjigjës publik kundrejt protestuesve të zonës së Astirit tek drejtoria e policisë, ambasadori i OSBE-s në Tiranë, Bernd Borchardt, u kërkoi falje publikisht shqiptarëve me anë të një statusi në Twitter. I penduar për gishtin drejtuar të rinjve, ambasadori shkruan se respekton të drejtën për protesta paqësore. Do të doja t'ju kërkoja sinqerisht ndjes atyre që mund të kenë fyer dje. Unë respektoj të drejtën e shqiptarëve për të protestuar paqësisht. Dhe për këtë veprim të paprecedent të një ambasadori, politika e shikon në këndvështrime të ndryshme. Foton me gishtin e mesit drejtuar protestuesve deputetet socialiste kanë parë si një reagim ndaj provokimeve të bëra nga ana mbështetësve të demokratëve. Ti bëj thirrje e Partisë Demokratike që të heqë dorë nga sulmet ndaj ambasadorëve. Nuk e parajgjykoj dot sjelljen e askujt as të ambasadorit përfshirë. Mua ajo foto nuk më tregon asnjë gjë. Nuk mund të shndrohemi në njerëz që zëm me gur këdo i cili nuk na përshtatet në interesa politike të ditës. Por socialistët tërhiqin përballë pyetjes nëse deputetët do të bënin të njëjtin gjest. Unë jam Ermonila Felaj. Kam 10 vjet që jam deputete, pak më herët kam qenë prokurore, kështu që jam një person publik. Besoj që nuk do na kishit lënë rehat nëse do kishim. Ndërsa deputetët e opozitës së re shohin veprimin e ambasadorit Borchardt si të turpshëm. Një gjest absolutisht shumë i ofendues për çdo njeri, jo aq më shumë për ne si shqiptar, edhe unë e dënoj atë akt. Edhe për mua, OSBE ka mbarur funksionin e vet në Shqipëri. S'ka asnjë rol, përkundrazi mban vetëm në një anë politik. Mbrëmjen e së dielës, shefi i zyrës së OSBE-s në Tiranë, Bernd Borchardt, u përball me një grup të rinj teksa po dilte nga hyrja e pallatit ku banon. Protestuesit ishin mbledhur para drejtorisë së policisë me thirrje të Ramaik, ndërsa njëri prej tyre ka thirrur shame on you, ndërsa ambasadori ka reaguar duke treguar gishtin e mesit, por pa kthyer kokën pas. Energjia elektrike është kthyer në një pengesë serioze për rritjen ekonomike dhe buxhetin e shtetit. Vetëm gjatë muajit gusht për të plotësuar nevojat në vend janë bler 1.3 milion euro dhe çmimi i blerjes sipas ekspertëve është vlerësuar i lartë. Për të zgjidhur ngërçin, ekspertët i kërkojnë Ministrisë të Risë prodhimin e energjisë rinovueshme dhe të liberalizojë tregun. Kriza energjetike që ka përfshirë vendin gjatë këtij viti ka dhënë efekte direkte në frenimin e rritjes ekonomike, por përtej kësaj importi i energjisë është kthyer në një kosto të rënd për buxhetin e shtetit. Ekspertët deklarojnë se u dhënia nga buxheti në situatë emergjence, gjatë viteve me rreshje të pakta dhe çmime të larta të importit të energjisë, por rrezikon financat publike. Çmimi rajonal i energjisë, pikërisht në momentin që ne kemi nevojë të pësojë një rritje. Dhe si rrjedhoi pra e gjitha përkthehet në një kosto pra e cila bëhet shtesë dhe barë për sektorin e energjisë. Nisur nga kjo problematikë, ekspertët i kërkojnë ministres Belinda Balluku që të ndërhyjë për të diversifikuar prodhimin e energjisë elektrike. Në momentet e mungesës së rreshjeve, burimet diellore do të jepnin një shtesë të prodhimit të brendshëm. Nga ana tjetër mund të shfrytëzohen shumë mirë dhe kapacitetet që ne kemi në burime eolike ose wind ose air, dhe të cilat do të bënin pra që të kishim të mos afektoheshin pikërisht nga këto disbalanca që krijohen në kohë patësi. Ekspertët bëjnë apel që sa më parë të përfundojë edhe procesi i liberalizimit. Liberalizimi synon pikërisht uljen e kostove, por reforma në vetvete nëse lihet përgjysëm, pikërisht bëhet një pengesë, pra bëhet një rritje atyre që janë kostove paraprake, të parapërgatitore që janë përballuar deri tani. Vetëm për 10 ditë, duke nisur nga data 11 tetor deri në 20 tetor, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka bler 1.3 milion euro energji për të plotësuar nevojat e vendit. Në tenderin e fundit, energjia është bler me një çmim mesatar prej 75.5 euro për megavat. Familjet shqiptare vjojnë që të marrin borxh për të blerë ushqime. Nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, rezulton se 33% e qëllimit të huamarrjes lidhet me përballimin e shpenzimeve për nevojat jetike të konsumit, ndërsa ka pasur një rritje të numrit të familjeve që kanë të ardhurat të ulta deri në 17.000 lekë në muaj. Më shumë se 1/3 e familjeve në Shqipëri marrin një borxh për të plotësuar nevojat për ushqim,
Më konkretisht, ky fenomen ndodh me 33% të familjeve. Vëzhgimi i Bankës së Shqipërisë për 6 mujorin e parë të këtij viti tregon se huat merren edhe për blerje apo riparim prone në 28% të rasteve, apo edhe për zhvillim të një biznesi familjar. Megjithse nëse e krahasojmë me një vit më parë, ky zë ka pësuar një ulje. Përsëri pesha e familjeve që marrin borxhe për nevojat elementare të konsumit është e konsiderueshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, familjarët i drejtohen në përgjithësi bankave për gjetjen e barave që i nevojiten, por rreth 30% e tyre i sigurojnë ato në mënyrë informale ose me para në dorë. Nga vrojtimi rezulton ndër të tjera se ka pasur një rritje të numrit të familjeve që jetojnë me të ardhurat të ulta mujore, me rreth 17.000 lek. Pjesa më e madhe e familjeve, mbi 53% e tyre vijon që të mbetet në nivelin 17 deri në 50.000 lek në muaj, 27% deklarojnë të ardhura mujore 50 deri në 100.000 lek në muaj, dhe vetëm 7% e familjeve deklarojnë të ardhura në nivelin 100 deri në 200.000 lek në muaj. Rënja të ardhurave të familjeve lidhet me uljen e numrit të punësuarve. Në 6 muajt e parë të këtij viti, ky tregues është ndikuar nga ulja e numrit të vetpunësuarve, por edhe prej rasteve të largimeve nga puna në administratën shtetërore. Dhe në fakt, gazetarja e radio televizionit Ora ka sjellë rastin e një familje që jeton në kushte ekstreme. Bëhet fjalë për familjen Vrenozi nga fshati Bishan i Fierit, që të vetmen të ardhur për të jetuar ka ndonjë ndihmë modeste që ua japin bashkëfshatarët. Këta janë 5 anëtarët e familjes Vrenozi në fshatin Bishan të Fierit, që siç e shihni, jetojnë në kushte ekstreme të varfërisë. Pamundësia ekonomike e ka detyruar këtë familje të jetojnë në këtë banesë, e cila dikur ka shërbyer si stall për bagëtit. Dhimbja dhe varfëria është ulur këmbkryq në këtë familje, pasi ndërtesa ku ata banojnë nuk plotëson asnjë kusht minimal për të jetuar. Familjarët, Shezai dhe Valentina Vrenozi, shprehen se e kanë shumë të vështirë jetesën e përditshme. Prej 10 vitesh atyre u mungon energjia elektrike pasi nuk kanë mundësi ta paguajnë. Me gjendjen e shtëpisë jam shumë dobët, me ekonomika pa drita jam. Një dritë e marr vetëm në ai vaj atje. Muret e saj janë të rënuara, dritare të mbuluara me batanie, e një çati e mbuluar me llamarina e cila gjatë stinës së dimrit pikon në çdo cep të saj. Të ardhurat që i sigurojnë nga ajo pak tokë që ata kanë, nuk i mjaftojnë për shpenzimet. Nga ana tjetër, edhe ai pak pension që marrin 2 familjarët më të vjetër, Jonuz dhe Sanie në këtë shtëpi, nuk mjaftojnë. 19 vjet këtu, në këtë banesë. Ç'bie jashtë, bie brenda. Ku kanë të ardhur? Ku ka qytetarë mirë? Edhe lopës ka gjithë, lopës janë me e sot këtë me 2 kg qumë 6.000 lekë në ditë. Me qatë ardhë bëj shtëpi? Bëj shtëpia? Në 2 dhomat e kësaj banese gjenden vetëm disa orendi shtëpiake të dhuruara nga bashkëfshatarët me ndihma të vogla modeste, sa herë që kanë mundësi. Por përpos varfërisë, familja Vrenozi jeton me një peng të madh, për të cilin shprehen se nuk mund ta harrojnë. Në këtë ndërtesë, gati një vit më parë, djali 20 vjeçar ka ndërmarr aktin e rënd të vetvarjes. Me lot në sy, familjarët tregojnë se ishin kushtet ekonomike që e detyruan të vetë flijojë në këtë magazin. Dhoma ku ai dikur flinte, duket bosh, ndërsa në shtratin e tij tashmë fle vëllai i tij. I vetmi kujtim që kanë familjarët është kjo foto mbi tavolinë. Them ti lutemi të na ndihmoj këtë djalë. Se djali është varur këtu si thash. Dhe të ndihmoj ti vazhdo në zemër. Në familjen Vrenozi, askush deri më sot nuk ka trokitur në derë për t'i ndihmuar, përveç se disa ndihmave modeste të ardhura nga bashkëfshatarë të ndryshëm, të cilët janë të pamjaftueshme për të bërë një jetë normale. Urimin për studentët që nisën sot vitin e ri akademik, kryeministri Rama e dha nga Universiteti Mjekësisë. Rama tha me bindje se sot kushtet janë më të mira. Duke folur për shëndetësinë, kryeministri tha se shumë shpejt do të hapet spitali i ri i kirurgjisë në Qësutë. Fenomeni problematik i largimit masiv të mjekëve dhe infermierëve drejt vendeve të Bashkimit Evropian, kryesisht në Gjermani, duket se nuk përbën shqetësim për qeverinë. Nga Fakulteti i Mjekësisë, kreu i qeverisë zgjodhi të uronte vitin e ri akademik duke shmangur çdo lloj komenti për emigrimin e bluzave të bardha nga Shqipëria. Duke folur për kushte më të mira, Rama premtoi se së shpejti do të hapet edhe spitali i ri i kirurgjisë që do të vendosë një standard të ri. Ne kemi bërë dhe bëjmë gjithçka që Qendra Spitalore Universitare të përmbyll një proces
transformimi epokal që ka nisur. Së shpejti do të çelet dhe spitali i ri modern i kirurgjisë, ku një komponent i rëndësishëm është edhe komponenti i ndërveprimit me universitetin. Ministri e Arsimit Besa Shahini tha se kjo është gjenerata e parë që do të përfitojnë nga politikat që favorizojnë studentët. Ju të gjithë do përfitoni nga politika jonë për përjashtim nga tarifat, për përfitim të bursave, sikur të gjithë ekselentët e tjerë apo edhe studentët e tjerë që i përkasin kategorive të ndryshme në nevojë. Sipas statistikave, vetëm vitin e kaluar pati një bum largimesh, ku rezulton se mbi 6500 infermierë u larguan për shkak të mundësive të punësimit në Gjermani. Viti i ri akademik nisi me më pak student në universitete për shkak të mesatares dhe faktorëve të tjerë. 11 deg rrezikojnë të mbyllen në Universitetin e Elbasanit, 3 deg në Vlorë, 4 në Gjirokastër dhe fizika në Universitetin e Shkodrës, pasi janë me 0 regjistrime. Universiteti Aleksandër Gjuvani në Elbasan e nisi pa ceremoninë zyrtare vitin e ri akademik. Me 1500 regjistrime nga 3080 kuota, 11 deg atje rezultojnë të mbyllen. Këto deg po presin fazën e 3 të regjistrimit për të parë nëse do të vijojnë të mbeten të hapura në Universitetin Aleksandër Gjuvani. 4 deg nuk kanë asnjë student këtë vit në Universitetin e Qerem Çabej në Gjirokastër, ku viti i ri akademik nisi për 505 student. Ajo që është një problem jo vetëm për Universitetin e Gjirokastër, por për të gjitha universitetet shqiptare që kanë programet e mësuesisë, janë prurjet e pakta në këtë drejtim, prurjet e kufizuara në programet e mësuesisë. Kjo që varet me tregun e punës në fushën e mësuesisë. Fizika, kimia dhe italishtja nuk kanë asnjë student të regjistruar në Universitetin Ismail Qemali në Vlorë, ku 800 të rinj nisën vitin akademik, ndërsa infermieria është dega më e kërkuar. Do të fillojmë që të projektojmë rivlerësimin e këtyre programeve të studimit dhe bashkangjitjen e tyre pranë programeve të studimit të matematikës për fizikën, biologjisë për kimin dhe tek riorganizimi i italishtes në një formë tjetër. Asnjë student nuk ka zgjedhur fizikën në Universitetin e Shkodrës, ku në 2 fazat e para janë regjistruar 950 student. Ceremonia u mbajt në godinën e Fakultetit Ekonomik, e cila vitin e kaluar u bë shkak i përplasjeve mes studentëve dhe rektoratit. Degët do jenë me një numër të kufizuar, për arsye sepse, siç e thatë ju, numri i nxënësve po ulet. Drejtuesit e universiteteve të rretheve thonë se do të presin përfundimin e fazës së 3 të regjistrimeve për të vendosur përfundimisht për mbylljen e programeve të studimit pa asnjë student. Prokurori i krimeve të rënda Besim Hajdar Mataj ka dalë para Komisionit të pavarur të kualifikimit për procesin e vettingut. Prokurori doli i pastër në 3 kriteret, ndërkohë që në adresë të tij ishin depozituar 3 denoncime të cilët sipas KPK-s nuk ishin verifikuar si të sakta dhe të vërteta. Ish-drejtuesi i Prokurorisë së Krimeve të Rënda Besim Hajdar Mataj përballë me Komisionin e pavarur të kualifikimit në kuadër të procesit të vettingut. Vlerësimi për të është bërë në 3 kriteret, por sipas komisionit, edhe nga raportet e ardhura nga institucionet shtetërore, si dhe nga verifikimet e bëra nga vetë komisioni, ka rezultuar se Hajdar Mataj nuk ka patur probleme në lidhje me 3 komponentët. Në lidhje me pasurinë, sipas KPK-s ka rezultuar se Hajdar Mataj ka depozita bankare, një me 5 milion lek dhe një tjetër në vlerë 1 milion, të cilat kanë burime nga kursimet e pagës për vitit 1997 e deri në vitin 2016, të cilat sipas komisionit përputhen me deklarimet e tij. Në llogaritë të prokurorit ishin dhe 2 shuma parash prej 6.000 eurosh dhe 4.000 pound të dërguar nga i vllai me banim në Angli. Në lidhje me kontrollin e figurës, DSIK ka sjellë një raport ku thuaj se Hajdar Mataj është i përshtatshëm për të vazhduar detyrën. Sipas verifikimeve rezulton se prokurori nuk ka kontakte me persona të papërshtatshëm, por KPK sqaroi se pranë ONM-s kanë ardhur 3 denoncime anonime mbi prokurorin. 3 denoncuesit pretendojnë se Hajdar Mataj ka lidhje me ML e VH, persona të skeduar për trafik të lëndëve narkotike. Po ashtu në denoncimin e pretenduar se Hajdar Mataj pushon të transferonte çështje nga krimet e rënda tek prokuroria rrethit kundrejt pagesave. Në lidhje me çështjen Babale, ai është marrë në hetim për shpërdorim detyre, ndërsa pretendohet se ka pasuri të fshehta.
Po ashtu në denoncim thuaj se Hajdarmata e akuzoi se ka transferuar nga krimet e rënda, por në prokurorin e rrethit të dosjes të 12 tonëve hashash të kapura në përmet. Vendimi për Besim Hajdarmataj do të jepet në datën 16 tetor. 7 muaj pas shpalljes në kërkim është arrestuar në Paraguay Elton Radovani, djali ish prefektit të Shkodrës Paulin Radovani. Ky i fundit së bashku me 2 djemë që janë arratisur nga Shqipëria, akuzohet se në